4 qarqe pritet të sjellin nga rëmë të nëzjetë në zgjede 23 qeshorit për shkak se dy koalicionet, aty mund të bëjnë diferencem në një mandat më shumë se sa kanë marrë në zgjede e kaluara. Nëse dja tharua në firë këtë kuot vota, është dhe shtonë votet e pdk dhe LGK-s, ja rinë të marrë 7 mandate, nga 6 qimori në 2009-ën. Por e majta duke se në letër e kamë të letë, mi afton të shtoj vetëm 0.3% votave që të sigurojë mandatin e 10. Në Elbasan i vetëmi faktor që punon kundër shtesës prej 320 që i duhet koalicionit të majtë për të fituar një mandat shtesë, është kandidati Aleancës kuqezi. Ndërko, koalicionit i atë ka një problem të mathë në mbrojtën e mandatave të 2009-ës, sepse kandidati i fërëdës Artin Kovac i gëzonë më duke përfituar votat të djatha. Në berat, koalicionit të majti duhet një shtesë prej vetëm 170 votash, por afrimi pësës me lësijim pritë të jabë më shumë shanse opozitës, të theloj avantajën në nivel qarku e pokshur në nivel kombëtarë. Në Tiran, ku një lëvizje neto prej 784 vota shë i siguron koalicionit të majt mandatin e 17, fërë doja dhe kandidimi Bamir Topit, pritë ta ullë specifike të koalicionit të djath. Qarqit e tjera pavarësisht se numra të regojnë se janë më të vështira për të ndryshuar, mund të kenë gara dhe histori lokale, por duken në larkë parashikimeve për të vendosur fadin e zjedjeve.